Zhaklina Lekatari ditën e sotme pritet të komentojë mjaft gjëra dhe dinamika të dhënë në shtëpinë e Big Brother VIP Albania. Si do të jetë situata që Arber Hajdari do të krijojë ditën e sotme? Si do të jetë raporti që ai do të japë për Luiz Elin dhe Kiara Titon dhe a do të ketë ndonjë ndryshim ai me të gjithë gjërat që ka treguar në puntatën e shkuar? Pritet një televotim i fortë dhe do të shohim se cili nga ata të tre do të largohet dhe të shohim nëse do të ketë surprize të reja nga ana e produksionit të Big Brother VIP Albania.